Të dashur bashkëqytetarë e bashkëqytetare kudo ku jeni. Ja dhe një vit tjetër mbërriti tek dera për të dalë, duke e lënë Shqipërinë më lart se në ditën kur hyri. Gjatë rrugëtimit të këtij viti, shumica prej jush në Shqipëri, Europë, gjetkë nëpër botë, e bekoi përpjekjen e përbashkët të dekadës së fundit, duke i dhënë qeverisë sonë fuqinë e jashtëzakonshme të 83 mandateve. Faleminderit edhe një herë nga unë sot për atë fuqi me të cilën falë jush unë dhe të zgjedhurit tuaj do të bëjmë për Shqipërinë në 4 vitet e ardhshme gjithçka duhet që ta ngremë flamurin tonë kombëtar në oborrin e shtëpisë së Bashkimit Evropian. Në një dekadë kemi bërë çfarë nuk imagjinohej kur nisi numërimi i viteve tona në qeverisje. Kemi bërë realitet një Shqipëri tjetër, ku këtë vit u mblodhën krejt udhëheqësit e Europës Demokratike, nga Parisi në Ankara dhe nga Kievi në Londër, për të diskutuar të nesërmen e kontinentit tonë. Një Shqipëri tjetër, ku për 18 muaj do të mblidhen të gjithë udhëheqësit e NATO-s për samitin vjetor të Aleancës, që plot vende të tjera, të cilat kanë hyrë në NATO kohë përpara nesh, ende s'e kanë pasur privilegjin ta mikpresin. Një Shqipëri tjetër, e cila ndryshe nga jo shumë vite më parë, nuk ia ul më kokën asnjë shqiptari kur del jashtë kufijve të saj, prej ku tani më vërshojnë drejt këtij vendi miliona e miliona turistë. Një Shqipëri tjetër, më e prekshme se kurrë në çdo skaj të saj, me Dibrën e kthyer në zgjatim të Tiranës falë rrugës së Arbrit, me Vermoshin, Thethin dhe Valbonën të kthyera në destinacione turistike, falë kthimit të shtigjeve të vjetra të dhive në akse me standarde evropiane, me Shkodrën e rilindur falë kthimit të shpresës dhe rikthimit të turizmit si burim ekonomie i tharë qysh prej viteve 30, me Lezhën, Beratin, Korçën, Pogradecin, Gjirokastrën, Përmetin, Tepelenën, Kolonjën e me radhë, të kthyera në qytete të rilindura dhe fshatra rrotull tyre ku vijnë njerëz nga Shqipëria dhe mbarë bota dhe hapen për t'i mikpritur dyer pas dyersh pas dyersh. Dhe ku numrat e turistëve kanë arritur në shifra që nuk imagjinoheshin kur nisi kjo dekadë. Me luginën e lumit Vlorës të kthyer në një aks panoramik i Shqipërisë tjetër, ku të tjera e tjera akse të reja autostradash, rrugësh, tunelesh të hapur në veri e në jug, me standarde europiane e ritëm të pandalur gjatë këtyre viteve, i kanë dhënë kësaj Shqipërie jo thjesht infrastrukturë më të mirë, po energjinë ripërtritëse të një vendi në ngjitje të vazhdueshme. Të gjithë këtë transformim që vazhdon dhe do të vazhdojë pa ndalim me kantiere të hapura e projekte të reja, drejt Shqipërisë 2030 në Bashkimin Evropian nuk e solli koha, siç thonë disa. Nuk e sollën as alienët apo bandat, siç bërtasin disa të fantaksur të tjerë. Po e solli forca jonë qeverisëse, besimi juaj tek ne dhe besimi ynë i përbashkët tek Shqipëria. E solli puna pa orar e mijëra e mijëra njerëzve, e ministrisë, agjencive shtetërore dhe kompanive private. Përpjekja e madhe në shumë fronte të betejës për Shqipërinë Europiane, ku të metat, dobësitë, gabimet, apo edhe rrëshqitjet ose mëkatet e disave brenda nesh nuk e zvogëlojnë dot kurrsesi përmasën historike të një transformimi të tillë. Kjo është një Shqipëri tjetër. Edhe falë kthimit të infrastrukturës digjitale nga një dorë kioskash me internet në një shtyllë qeverisëse me maturitet të lartë, siç e vlerësojnë organizmat më prestigjiozë ndërkombëtarë të fushës. Një Shqipëri që tre vitet e fundit ka ngjitur plot 54 vende duke u renditur e 14-ta ndër 197 vende të botës për qeverisjen digjitale dhe duke vendosur në dispozicion të qytetarëve një platformë shërbimesh publike në kohë reale, falas, nga çdo cep i globit. E-Albania u ka kursyer shqiptarëve 620 milionë euro dhe 7500 vjet radha nëpër sportele, ose e thënë ndryshe një radhë të gjatë sa 25.000 rrotullime rreth tokës. Kjo është një Shqipëri tjetër, e cila pas sulmit terrorist kibernetik mbi pikërisht këtë infrastrukturë moderne digjitale, ngriti një nga muret më të fortë të mbrojtjes kibernetike në Europë, ku deri më sot kanë dështuar të gjitha sulmet e vazhdueshme që kanë ardhur e vazhdojnë të vijnë më pas, e askush nuk flet për to. Një Shqipëri tjetër, e shërbyer në këto vite transformimi me dijen dhe përkushtimin e skuadrave të AKSHI-t dhe të AKCESK-ut, ku vajza dhe djem të talentuar e kanë rritur vit pas viti aftësinë e këtij shteti për t'u shërbyer njerëzve dhe vendit, duke bërë Shqipërinë një histori suksesi edhe ndërkombëtarisht. Kjo është një Shqipëri tjetër e dalë nga errësirat kronike të ikjes dritave, falë vizionit, projekteve dhe punës këmbgulëse, të mbështetur nga investime të vazhdueshme, që kanë transformuar krejt panoramën e sektorit, duke rritur kapacitetet prodhuese, diversifikuar burimet e energjisë rinovueshme, ulur çmimin për konsumatorët familjarë dhe duke u ngjitur vit pas viti drejt majës së sovranitetit energjetik, të cilën do ta mbërrijmë brenda këtij mandati për të mos harxhuar më asnjë qindarkë për të importuar energji nga jashtë. Kjo Shqipëri tjetër nuk ka asnjë lidhje me Shqipërinë e pikënisjes së kësaj dekade, kur ishim të shpërfillurit e damkosur të Europës. Ky vit mbyllet për Shqipërinë jo vetëm me negociatat e anëtarësimit të hapura në çdo kapitull, po dhe me ngjitjen e Shqipërisë në pozicionin e të ashtuquajturit front runner, pararendës, i procesit të integrimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. As këtë rezultat shembullor, fantastik për emrin e vendit tonë dhe për dinjitetin e kombit tonë nuk e solli koha. Por përkushtimi i ekipit kombëtar të negociatave dhe dija, puna, këmbgulja e më shumë se 1000 patriotëve publikë në ministritë dhe në institucionet e pavarura të shtetit shqiptar. Dekada e fundit ka qenë për Shqipërinë dhe shqiptarët një kohë me një shpejtësi të re shqiptare, një përpjekje e madhe për të fituar kohën e humbur të një tranzicioni të çartur, përplasjesh me muret e prapambetjes, një projekt kombëtar reformash transformuese për të hapur rrugën e të vërtetës sonë si popull europian që meriton të ulet në sofrën e përbashkët europiane. Nuk është sot gjëkundi koha për një nga ato fjalimet e mia të gjata, Ky është momenti për mua që t'ju siguroj se kohën e re të Shqipërisë nuk e kthen dot më mbrapsht askush. Dhe se më e mira është e gjitha përpara për Shqipërinë dhe shqiptarët. Që t'ju garantoj se viti i ardhshëm e ata pas tij do të sjellin dhe më shumë frute se sa ka sjellë deri më sot puna transformuese e kësaj dekade dhe që t'ju uroj gëzuar kudo ku jeni, me këdo që keni pranë dhe me shëndet e mbarësi në vitin që po hyn në derë. Gëzuar.